Do ta nisim me lajmin e fundit, shikues nderuar, kryeqyteti libanez Beiruti është tronditur nga një shpërthim i fuqishëm. Ky është edhe momenti i shpërthimit që ka ndodhur në një depo fishek zjarresh në zonën e portit. Vala e shpërthimit ka qenë e fuqishme, duke goditur edhe rrafshuar ndërtesa që ishin pranë objekteve. Sipas raportimeve të mediave lokale, qytetarët thanë se kishin ndjerë tronditje të ngjashme me tërmetin. Sipas ministrit të shëndetësisë libanez, ai ka një numër të lartë qytetarësh të cilët mbetën të plagosur, por ka edhe viktima. Në pamje duken njerëz të shtrirë në tokë që nuk lëvizin, ndërsa shumë të tjerë kanë pësuar lëndime serioze dhe janë shfaqur të gjakosur në rrugët e Beirutit. Dëmet pallogaritshme janë shkaktuar nga shpërthimi në ndërtesat pranë, pra këto janë edhe pamjet e mediave ndërkombëtare, por edhe xhirime amatore që janë transmetuar nga mediat ndërkombëtare dhe që referohen pra pasojave të këtij shpërthimi. Ushtria e vendit ka dalë në rrugë për të menaxhuar situatën. Janë këto pamjet vërtet apokaliptike, duket si një film, ajo çfarë ka ndodhur në zonën e portit të Beirutit, kryeqytetit libanez. Pra, nga raportimet paraprake bëhet fjalë për një shpërthim në një fabrikë fishek zjarresh. Megjithatë, ende nuk ka një version 100% zyrtar, shoqëruar edhe me numrin e të plagosurve dhe viktimave sa i përket këtij shpërthimi. Megjithatë, nga pamjet që vinë nga vendngjarjet, cilat ne po jo transmetojmë për ju, mund të merret me mend pra që pasojat do të jenë vërtet katastrofike, pasojat në njerëz, sepse pasojat në dëme materiale duket qartë që janë të mëdha. Pra, gjithandej vjen të ketë shtollunga të mëdha tymi. Ky është edhe një herë momenti i shpërthimit të madh, të fuqishëm që ka ndodhur në zonën e portit, duke parë edhe nëpërmjet hartave, zona e portit të qytetit të Beirutit nuk është shumë larg, pra në distancë nga zona e banuar edhe nga zona historike e kryeqytetit libanez. Pasojat janë të mëdha, ne do të kemi një raportim pak më vonë edhe sa i përket një bilanci qoftë edhe paraprak për numrin e viktimave edhe të plagosurve nga ky shpërthim. Janë këto pra disa nga videot e transmetuar nëpërmjet rrjeteve sociale, por edhe nga mediat ndërkombëtare që shfaqin pasojat e këtij shpërthimi i cili, siç e shihni, ka pasoja edhe në pjesën e banuar, pra pallatet të dëmtuara, xhama totalisht të thyer, ndërtesa të shkatruara dhe njerëz cilët ulërasin dhe bërtasin të tmerruar. Ushtria që ka zbarkuar në rrugë, ndërkohë që versioni të paktën paraprak i autoriteteve është për një shpërthim industrial, pra një shpërthim i cili ka ndodhur në një fabrik ose në një depo fishek zjarresh. Pra, edhe pse Beiruti ka një histori të trazuar sulmesh të ndryshme, nga njëherë të etiketuara edhe terroriste, por gjithashtu edhe protestat cilat kanë qenë shpesh të përgjakshme, kemi të bëjmë paktën për momentin me një incident. Këto janë edhe videot që vinë live, pra nga vendngjarja, videot që transmetohen nga mediat ndërkombëtare, konkretisht nga BBC-ja, vjon pra shtollunga e madhe e tymit në zonën e shpërthimit, ndërsa shihet qartë, paktën edhe pse është një video e marrë nga distanca, që ka dëmtime të jashtëzakonshme në të gjithë zonën ku ka ndodhur shpërthimi.